Zonja dhe Zodrin do të zhvendosemi në apsire në intervistës, kam tëftuar ishtë deputetin e partijës demokratike, Zotin Endri Hasa. Zotin Hasa, përshëndetje dhe falem dire që jeni në këtë studio. Përshëndetje, mërës e vjeta. Si i teknologjiz dhe duke qënë se identifikimi biometrik, si shna ka përme dje edhe kolegja Fjorele Beleshi të kësa informon për ecurin e procesit të reformës zjedhore, është një pik që në tryezën e reformës ju kanë ndar midis majorancës dhe opozitës. Qëfar do të thot pikrisht identifikimi biometrik dhe pse janë të ndara palet tek identifikimi biometrik? Identifikimi biometrik është mundësia që kemi sot që teknologjia lejon ta identifikojmë ziedsin në mënyrë të pa kyvoke të identifikojmë zgjedhësin dhe timit sigur që a zgjedhës ka të drejt të votoj në atë që ndër votimi. Kjo është një nga teknologjit e votimit të cilat ne kemi propozuar, së bashku me votimin elektronik, i cili përshin dhe procesin në nëzjerit së rezultatet dhe nëmërin elektronik. Dhe është një proces shumë i rëndësishëm, sepse do zjedhi një sër problematika është të cilat kam vite që janë nga ngrejnë në zjedhës shqiptare. Problematikën e votimit në emër dhe për të, të tjerë, në emrët e migrantve, votimin familjar, të cilat janë qështje që janë në rekomendimet e oso e vodirit për të, të trajtuar si qështje prioritare këto fenomene. Dhe këto qështje prioritare me identifikimin biometrikit, cili tashmë sot është një teknologji e provuar, gjithkush në aparatin së të vedhen, shumë njerës kanë identifikimin me gishtë është një teknologi aqë komune dhe aqë përhapur dhe shumë thjeshtë e realizueshme. Dhe ka pasur një dakorëci si të ka hershme që të pak të në komponenti identifikimit e, biometrik do të mundësohoj në gjithë teritorin e Shqipëriz, duke qenë se është një teknologi rëtsishë e realizueshme dhe cila nuk blokon procesin zjedorë. Ajo që ka ndodhur ka pasur një tërheqe nga ona e mazhorancës, nga ideja për të zbatuar këtë teknologi në gjithë teritorin, me pretendimet që të bëhet me hapa dhe të përdoret vetëm në një pjesë të teritorit. Kjo është vetëm një alibi, fjesht për të qërentuar dhe ndryshuar rjedhën e diskutimeve për qështjet e tjera që po diskutoheshin në komision. Sot do të vjojnë takimet dhe besoj do tjetë Trabë në rëndin e ditës, unë shpresoj shumë që do të pasur një tërheqet, sepse është e vetë me mënyrë që ne kemi që shqiptarve t'i garantojnë një herë mirë, që identiteti atyre që votojnë është i sakt, është i sigurt dhe nuk do të jetë prej abuzimeve. Po, Zoti Hasa, por një tem të cilën partia demokratike dhe, Ljëvizi, dhe të tjera opozitare kanë ngritur ka qënë pikrishtë me blerjen e votës dhe për të ndar blerjen e votës nga votimi me emër tjetër. Në gjykimin tuaj, sa është tjetërsuar vullneti me anë të blerjes votës, a ka ndonjë sondazh që ka bërë Partia Demokratike, ka ndonjë statistikë që keni marrë nga OSBE-u diri dhe sa është pikrisht ky lloj fenomeni që shkon dikush në emër të dikujt tjetër? Ka ndonjë statistikë për këtë lloj gjëje, me që që nuk është kaq e rëndësishme identifikimi biometrik? Atëherë, identifikimi biometrik nuk është, nuk është se zgjidh gjithçka për zgjith, një sërë problematika është të rëndësishme. Po të kalojmë ke blerja e votës, një nga mënyrat e blerës ose intimidimit zjezve, sepse fundja fare blerja e votës është qikë mëjë gjërë situata, ne kemi pas raporte dhe sondajë ndërkomtare cilat kanë identifikuar që mbi 20% e zjezve kanë pranuar në vijën 2017 se ju është praktikisht ju është kërkuar të blijet vota dhe kjo është një shifër të jetë alarmante. Nuk ka shifrat sakta për një fenomen kriminal, ajo që duhet kishë ndodhur ishte të dënoheshin ata që kanë dërhyrë dhe kanë futur hundët në zjedhje, kemi dosje që flenë prokurori për vitesh dhe nuk ndodhë. Dhe, diçka që nga garanton pikërisht identifikimi biometrik është mbyllja kësa e kësaj halke pandush më shmëria. Ju do të thoni si, me identifikimi biometrik kemi prova shkencore në pajisit e identifikimit që kush janë këta persona që votuan. Dhe duke pasur këtë, ne garantojmë, gjithashtu, në qofë se ka vullnet, kjo do të mundëson të për shëmbull që përmërësish nga mënyra dokumentit, skadimi dokumentit e tjere tjere, të dhëna do ishin në pajisje. Dhe me thënë, zjesi, duke u identifikuar në pajisje, atërë do të binde dhe i qikjo ndjenja për të intimiduar zjesin, për të marri dokumentin biometrikë për të ta penguar që ta rinovoj dokumentin biometrik. Dhe një sërë e sërë halë për shëtë tjerë. A e zgjithë kjo e, futjen e parave të pista, blerjen e votave, intimidimin e zgjithë? Nuk e zgjithë, po zgjithë një shumë problematika tjerë. Një gjithë tjetër që do të zgjithë dhe shumë problematika do të ishte votimi elektronik. Votimi elektronik do të mundzon të atë që të shdukti një fenomen që është votimi karuzel. Dhe më thë një fletë që dele hynë nga qëndra votimit ku zgjithësit ishë nohetë praktikisht nga i që intimidon ose paguan vullneti i preshkruar dhe kjo fletë vazhdo në hyn. Votimi elektronik dhe ta eliminon të tërsisht këtë gjë. Ajo që është bërë është që është ishte një dekorëci para prake që identifikimi duke qenë që nuk është procedurë blokuese, mund të shtrije në gjithë teritorin e Shqipëris. Dhe i vetëmi diskutim që ka qenë, ka qenë në qoftë të se votimi elektronik do të bëhi dot në gjithë teritorin dhe në sako, se këtu flasim për kohë dhe për testime. Qo ka vullnet, testime më, më filloj njësë, një sistem identifikim biometrik implementohet në më pak se 3 muaj. Dhe më thëmë, pa mbaruar vera, në qo miratohet, ne kemi një sistem të gatshëm për të shkuar në votime. Dhe këtë mund të aboj kushto. Qështja është, a ka vullnet. Pse duhet i trembet ma gjëranca identifikimit pa kërëvok të zjezve? sol argumenti që blokohet procesi nga procesi identifikimit pajisje dhe identifikimit elektronik, nuk mund të blokojnë procesit. Sepse, në rastin se një, një person mund të konsideroni procesin si një firmë, tashmë jo më në letër me stilolaps, laps, që ajo letra dhe stilolapsi ka qenë nga ngrenë ka hersh me zjesë, sepse thuesh firmat nuk janë të personit, janë firmat të njëta të hudhura nga një dorë, atëherë, praktikisht zërë se personit do firmonë si në pajisi me gishtin e ti. Kjo procedur, në qovë se mdovë, dhe po hedhimi hipotezën që pas ka probleme një pajisje në një nga 5.600 qëndra votimi, vazhdojmë procesin me letër dhe procedur shbrokuve se në kod mund të ketë. Ata nuk duan të fusin sot në kod, thonë të diskutojmë dhe të bëjë këqëzëja në nesër, në atë moment bëhet blokim i procesit dhe nuk bëhet më, sepse ngellë në vullnetin e këqëzës, ngellë në vullnetin e qeveris për të bërë po fut në kod, kjo gjë realizohet dhe na garanton një herë mirë identifikimin e sakt dhe pak të vok të zjezve. A është paket që vjen bashkë me zjezve me votimin elektronik dhe numrimin elektronik, apo mundet të implementohet edhe veç i identifikimin biometrik? Jo, kanë qenë gjithmonë dy, dy uh, procese të ndara, uh -huh. dhe në propozimet konkrete teknike që në kënje bërë, së bashku me nene dhe kohet zjezor, janë propozuar si procese të ndara, uh, sepse një nga rësujet pëse proceset janë të ndara është dhe për faktin se të mos ketë asë një lidhje nga identifikimi zjesit me votën e ti në makinë. Dhe të që të hikjet gjdoj dushimi që mund të ketë individi për këtë, dy makinerit duhet të jenë gjithmon të ndara dhe proceset të ndara. Kështë që janë dy komendent që hecin të veçanta nga njëri tjetëri, njëri mund të zhvillohet tërsisht dhe tjetëri mund të zhvillohet me zonat saktume. Pa më se unë si ingjënje elektronikë dhe si njënë teknologjisë, mendoj që mund bëhet në 100% të teritorit të dyja. Pa tjetër, votimit do të donë të më shumë dërgjësin të votusit, sepse involvon dhe votuasin në proces. Kurse identifikimi, involvon vetëm komisionin i cili do të menagjoj pa isin e identifikimit. Kështu që votuasin vetëm do të vegishtin. Pra ma që do ndothën që ose një votuas të në të votoj në emrin e dikuj tjetër. Ne do kishim një prof të pajku i vokët, në makinë, biometrike, që është një prof e, ligjore e cila me njëherë prokuroria do të ndishtë dhe personi që e bëri këtë tentativ do të dënojë si pas kodit penal. Kurse sot atë e identifikimin në letër, ne nuk e zgjidhim do të kujtishtë. Nuk ka asë një mënyrë për të zgjidhur sot. është tjeshtë në dorën e komisionit i cili mund të ashovi gabim ka kartën, mund të lezoj gabim të tërë, kurse pajisje do të mundësonin që fotoja të dilte në pajisje dhe gjithë të ishte një herë e mirë e zgjithshme për këtë pjesë. Faktikisht i kemi dhe dosje të, të dosje 184 dhe 339 dhe me do ta luftojmë krimin zgjithor paksa pak sa si... Nëse do ta quanim metaforike këtu në vëndin tonë. Por një pik tjetër ju thatë pak më herët që mund të implementohet verës uh, identifikimi biometrik dhe këto qështë elektronike. Mos do të thotë që, që në vjeshtë kemi zgjedhje? Pa tjetër që në gjdo moment ne kemi kërkuar prekohësh që zjedhe të bëjnë një orë e më parë. A mos do të kemi? Ne i qëndrojmë, qëndrojmë kësa e kërkese dhe të gjitha për të kemi kërkuar. Ne implementohem kodë, rratë parë synojnë të garantojnë që zjedhësit jenë lirë të lirë kur të votojnë, të garantojnë zjedhe sa më të mjera dhe nga anë tjetër janë proceset të cilat duan, koha që duan për implementim është një kohë e cila mjafton dhe në periudhën e parë zjedhore që mund tjetë në Shqipërit. Në qartë. Ajo që kanë ekspertë të ndryshëm thonë se pushtetit vendorë e prodhon dhe votën e pushtetit qëndrorë. A mund të kemi në Shqipëri zjedhe vendore për para atyre e qëndrore? Për zjedhe vendore, si që dini, jemi të gjithë në pritje të vendimit të gjukatës kushtetuese, cila duhet ishe shprehur një vit më parë, por vazhdon të mbahet pengë për disa vjetësh nga ana e qeveris, me procese dhe intriga sa më ndaj e blokuese që mos kryo gjukatë kushtetuese, në momentin që gjukatë kushtetuese do, do shprejet, zjedh mund zhvillohen me njëherë, dhe pse jo mund përmendimin tim, zjedh mund zhvillohen të dyja në të njëtën ditë, duke kërsyër dhe kostët të ndaja popullit shqiptarë. Në qartë. Shqipëria është në nërvëndet që ka përhapjen më të vogël të internetit në Europë faktikishtë dhe si do të përdorim ka që mirë teknologjinë në zgjedhje, kur pan problematika me mësimin online. Për flasim për dy gjera totalisht të ndryshme. Pse? Ndërko që ato që të bëni mësimin online, vetë në zënsit, vetë familje dhe tyre, duhet kishin pajisjet, isjet, duhet kishin internetin, duhet lidheshin me më mësusit. Mësusit duhet ishë mësuar me disa platforma që faktikisht nuk i kishin përdorë. Rastin e identifikimit biometrik, për shumë, nuk ka nevoj, pajisjet nuk do lidhe në rjetë. Pajisjet okay. kanë të dhënat aty, të dhënat ngelin aty, është një pa që është me bateri, nuk ka probleme për energjin, se ka nga ato që thonë ka energjis, ka energjit e tjere tjere, dhe është shumë e thjeshtë. është një person që e menagjon, që dëshoj atë, pa tjetër du të, të trajnohet, komisioneri, dhe nga anë atjetër e votimit elektronik, prapë nuk ngellë qështja kje teknologjia. Dhe i paracitet nga një flet votimi, një ekran ku do vek gishtit. Nuk e besoj se shkrymi me stjo apo vendosja e gishtit, është më pak intuitive vendosja e gishtit se sa shenja me stjo laps. Momenti që zjesit i paracitet, unë kam parë foto dhe video të indigenve të Argentinës dhe Brazilit që votojnë prej kohësh me këtë loj sistemi dhe janë përvuar vite. Flasim sistemet elektronike kanë bi 50 vjetë që praktikohen në botë. Nuk për flasim, për vitet 7-10-10 që kanë filluar makinerit e parë. Jo me këtë teknologji që është sot. Biles kanë qenë shumë herë më të vështira për të përdorë se që është sot. Kur sot, zdoj njëri, përdorë një telefon të thjesht, apo smartphone që arënë si e ka, nuk e besoj që ka shqiptar që nuk ka përdorë një telefon. Më e thjesht se sa shtypja telefonit, do t'i ishtë ajo që do dilte. Nga anë tjetër, qëfar mund në mund, mundëson mund, mund, të votimi elektronik? Bëtë debati math, mënyra, sistemi, etjerë, etjerë. Sistemi e, i votimit elektronik në mundëson që të zhdoj sistemi zjedhor të keshë në Shqipëri, mund të bësh votimin shumë të thjeshtë. Ne mund të kemi listat të hapëra me 10.000 kandidat. I bëndot me leder? Pyti, nuk i bëndot. Me elektronik mund të bësh. Zgjith partinë, zgjith qarkun, e tjere tjere mund të votosh me shumë mënyre. Dhe me thënë, të lejon, hapsiren dhe ne pra ne kemi pas të gjithmonë. Hajde të avendosim këtë gjë për para, Sepse na hap mundësinë që të bëjmë tjera. Mundson 2 balzije në të njëjtën ditë. Mundson shumë shumë le referendumet që sot mezi bën. Mund bëjmë 10-20 pyetje referendumësh në një fletë votimi. Është shumë e thjeshtë. Do të thonë, kjo shërben, është një proces që shërben jo vetëm për garantimin e procesit, garantimin e votës dhe drejtësinë e saj, por shërben edhe për demokratizimin e vendit. Na mundson të kemi uh, zgjidhje më demokratike të ketë të zjedhin për shdo dhe gjojë, referendumë lokale, pse jo, në momentin që e kemi teknologjinë, teknologjia dë ngelli aty dhe jetë pranë në shtetë e shqiptarë, dhe nga mundësoj, dhe nga thjestoj proces zjedhore, nuk dhe jemë proces zjedhore një gogol, që u bubuja që farë të ndodhe. Ti kemi thjeshta, tjeshta, teknikish, me njërës trajnuar, si mund flitet për shumë për administratën zjedhore, si do bëhet, në momentin që se ketë të qartë, do e bëjmë apo sdo e bëjmë këtë? Kusht do vendosim, brapa këtë që se si do bëhen këto? vendoset qartësisht me vullnet politik që du të bëjmë këtë. Po, në qofë se ka identifikim biometrik, duhet një komisioneri të rajnuar, duhet një palë tjetër që mbikqyr, në bikëqyrë, duhet që. Në qofë se së është biometrik, duhet letra e tjerë e duhet bekavit. Në në qështë jetë ndahen dhe zhjithën njëra pas tjetërës. Nuk ka pasur uh, këtë qëndrim dje, unë shpresoj që sot këtë pasur reflektim dhe të vjojët sa më shpejt që Deri ditën e nesërme, ne të arrim të përmbyllim më në fund këtë pik të shumë kërkuar të reformës zjedhore dhe t'i hapim rrugën zhvillimit të zjedhive sa më parë. Oponenca nga ana e Parti Socialiste ka qënë se duhet të kemi vetën pilota, po ka patur dhe pikat tjera oponence, saj për këtë qështjes? Që Partia Socialiste do t'a qoj zgjidhjen e teknologjisë, zgjidhën në mënyrës si të vëllët, nga kodi zjedhor, tek vendimet e këqëzës. Po pse... Do me thënë, thot, pa heqim duhet, sot... Pse nuk duhet të shkojt të këqëzëja? Të jetë diskrecioni një institucioni. Atëherë, sepse qështja është, janë disa gjëra që kanë të bëjnë sot, atëherë, pse ta shkruajmë në në kodë sot, sot e kemi që zjedhë si paracitet, merë fjetë në votimit, që ndonë me së lapë, po së pas ka nevojë këshu. Ne shkuaj shkua në kodë, zjedhë voton. votonë. thot thotë e sot? Pëse e do të shkuaj sot në kodë, që mund të votohet dhe me mjetë elektronike, mund të bëhet dhe identifikim bëhetik, mund. Dërko, që kodi, në nenet për kace, parashikon procedurën për të votuar me letër. Parashikon procedurën për të identifikuar nga komisioneri. Atëherë, atë a duhet t'i japim një zgjidhje në kod në? Pse deri sot ja kemi dhënë kod, po për teknologjinë t'ia lëm komplet në dorë QQZ-s. Kur ne kemi mundësi të fusim rregullat e lojës sot. Ajo që bën duke shkruar në kod ashtu është e lëm hapësirën që ndoshta të bëhet, por ndërkohë kemi mundësin ta bllokojmë. Dakor, kjo që ka qështje mos besimi atër. Do më thënë, kjo është qështje që ta blokojmë. Dakor, po që ka të qështje mos po, që nuk, nuk i besoni njëri tjetërit në ta Jo, nuk është tjesht qështje mos besimi. Se me qështje vullneti as... jes jes si kod, jes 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 e zgjithë si kodi e zgjithë dhe si këtë zëja Me qështje vullneti këtu zgjithë mund votohesh dhe me laps. Kur flasim për Danimarkën, Markën, dan, Danesët kanë votuar me laps. Po, e vërtet. Pse? Po është nuk e qojnë në përmena to që vota mund t'jetërsojt, që njëri mund t'i blokohet vullneti. Po, danezët e ka në këtë sistem që për cilin e po flasim, pra të thuash me identifikim biometrik me këto përdorime teknologjika, apo votojnë thjesht me laps të një leder? Nuk e di sot, mm -hmm. dhe më thënë, ke, ke kjo pjesa se si e ka në, në zjedet e radhës, por, uh, për shumë, Belgjika votojnë elektronikisht. Mm -hmm. Ka shumë e shumë shtete që votojnë. Në referendumin në Lombardiu është vjellua elektronikisht. Shumë shtete në Amerikë votojnë elektronikisht. Dhe më thënë, Vota elektronike, shumë e thje, shumë shtete kanë filluar të bëjnë identifikim biometrik. Ka dhe një qka që ndoshta publikut mund t'i nuk e ka të dëgjuar shumë ose mund të dalje pa qartë. Këtu ne është e realizuesh me shumë herë më tepër se në disa vëndet të tjera për një arsujet të vetme. Dokumentat biometrikë që ne kemi kanë mundësuar që të dhënat biometrike të jenë të depozituar atashmë, Dhe nuk flasim për një proces, ka shumë shtete që nuk i kanë të dënatë biometrikët e pozituarë. Kështu që në momenti që ti do të fusës një teknologjit të tjilë, është më e vështirë që këtë teknologjit të implementohet. Sepse praktikisht duhet bërë kërë procesi. Kur ndërko ne në makinat e identifikimi mund tjenë të prekarikuar e qëndra votimit bashkë me fotot për kace, dhe komisioneri do e shofi personin aty, do shofi dhe foton që është makin, foton që ka shteti, jo foton një dokumenti që a i posjet me vete, që mund të lidhi pikpytja, është i mirë, së i mirë. Një komisioner mund të i thotë, jo lërë atë, jo po e ka mirë, jo po që e gërvishtur karta, jo po e ka e tyrë. Të probleme ndodhe në ndonë, hajtë të jeshë mirë, mirë. Nuk, për derë sa, procesi nuk e blokon votimin, sepse ne kemi quar, kemi quar me dispozit. Në qofë nuk punon, firmoset në letër. Po nuk do kemi të gjitha qëndrat me letër. Do kemi një, dy, unë them as një si ekspert e elektronikës. Por, kja le ndryshimit, një, po një do ndodhe, po tjerat, tjerat dhe garantuam njëre një. Edhe një pytit fundit, sa kushton njëra për këtyre pajisjeve? Jam 5.400 e sa uh, qëndra zjedhore. Një pajisje e thjeshtë për identifikimin. Dukë, uh, nuk mund të flasim vetëm për pajisin e thjeshtë. Se pajisin mm -hmm. e thjeshtë, një pajisje e identifikimi mund të bëjtë dhe 500 euro. Êshtë mm -hmm. një projekt i gjërë. Që pajisje është për 5 apo 10 vjetë, apo është gjdo palë gjithë e vlem nga 3 palë? Jo, atërë, një pajisje mund të përdoret për 5 palë, 10 palë gjithë, nuk ka Një ere mirë bljetë pajisin. Mm -hmm. Ajo që mund të ashu, një projekt, qofse do përfshinte identifikimin dhe votimin elektronik, Në që është parë dhe që janë eksperienca botërore, në rrasë e Shqipërisë është një projekt që mund të kushton të maksimalisht 20 milion euro. Duke qenë që flasim, në qofë flasim për bërin e identifikimit dhe pjesërisht votimit, kjo kosto për zje dhe rrasë mund të jetë 10-12 milion euro. Kur ndërko, këtë që zëja hargjon për një parzje dhe minimalisht 8 milion. 8. 8. Atere, që është është sa procese, por ndërko, kjo dhe vazhdojë. Neve për shkak votim votimit elektronik se nuk është ke identifikimi ajo. Vetëm fletë të votimit bëjnë 2.3 pikë ca milionë euro në çështë zgabo. Është qartë. Kështu që thjeshtohen shumë gjëra, nuk është çështja kostos apo implementimit, është thjesht dëshira, a duam të identifikojmë këta njerëz që vinë që në apo jo. Ne si Parti Demokratike dhe si Opozit themi po. Majoranca shpresoj të reflektojë. Është Zoti Asa ishte kënaqësi të kishën studion e Ora Newsit. Kënaqësi edhe për mua.